herëve që e punë jashtë, dhe në shahadë, dhe në dhe në të të hapur. Dhe në kushën të bërë në energjisë. Dhe në votim? Gjitha po. Një më gjitha po. Vazhdojmë me pikën e parë në Miratimi i procesverbalit të mbledhjes së 2024. Kush është dakord? Miratimi i procesverbalit, po? Mbledhjes së kaluar. Mbledhjes së kaluar. Miratohet. Projektvendimi për miratimin e dhënies së ndihmës ekonomike duke përdorur deri në masën të 6% të fondit total të ndihmës ekonomike të muajit korrik. Po i fusim të dyja si pika, korrik dhe gusht. A ka kush ndonjë në pyetje për Jena dakord, jena dakord. Për shefin? A po Pyetje të zakonshme si kanë votën herë në ka se herë. A kanë ardhur, a po punë e heqa, E njëjta, është e njëjtë, njëjtë persona. Njëjti person, njëjti person. Okej. Kush është dakord? Shtesa s'ko, qitje s'ko. Besja ka dhënë, ka dhënë, ka dhënë gati. Po se nuk ishte kemi. 12 vota për ata. Në ashtu të ndaj, po ne. Kur ta shoh. Po. Po do të më mirë. Pika 4. Projekt vendimi do për miratimin rrugë në territorin e bashkisë. Martesë të rrugë. Martesë. Atëherë, bëhet Drejtore, do të shikoj pak për këtë. Çfarë rruga? Materiali si kena paraqit. U lutem mbajeni se si, e? Përshëndetje krejtëve. Te materiali si kena paraqit keni edhe plan vendosjen e rrugës e cila emërtohet, keni edhe propozimin dhe historikun. Rruga është segmenti te sheshi kryesor i qytetit deri te stacioni i autobusave, është një segment i shkurt. Të dy sheza? Po. Keni materialin. Si do të na vendosë emrin? Do të marrë Deda. Mos më vjen. Okej. Ka kush më Nuk ka të emri për punën. Po sheshi ajo rruga e Jo rruga ka pas, a ka pas emrin e rrugës Jo, apo s'ka pas emër rruga. Nëse do të ishte duhet të ishte. Jo? Po, kjo ndodhet priverisht, ne? Po. Keni bashkangjitur Po, e di, e di. historikun, motivacionin dhe Edhe kush është dakord? Kush është dakord për këtë? Kundra, abstenim, miratohet. Pika e. Pika 5, vendosjen e memorialit në qytetin e Kukësit. Pra bëhet fjalë për e njëjta. ka ndryshuar njëjtë. Po na shpjegon pak, dhe sa ndryshuar, se kemi pas ndosje, kemi në njoftime kemi pas të shkruar. Memorial, në Kushti, po, kush e investon? A vet Vet, Vet familjar, familjar propozuesit kena Gëzimi. Te mbledhja e muajit mars janë shpallë qytetarë nderit bashkisë Pukë dhe po propozojnë të vendosë edhe një memorial në nder tyre. Te sheshi kryesor i qytetit, trotuari si vazhdon në rrugën Kush është dakord? Saktësisht, Saktësisht. E keni historikun dhe planin e Saktësisht nuk ka më vendosur memorial që si Po shkruaj ven. Pjesa e trotuarit që vazhdon rruga poshtë, ngjitun me sheshin, me pedonalen. Te kufizitarëve. Po, përpara. Kush është dakord? Abstenim? Puna s'ka, ja ta. Projekt vendimi për dhënien e gjashtë Atëherë, projekt vendimi për miratimin e nivelit të pagave të funksionarëve të zgjedhur ose të emëruar të nëpunësve civil ose punonjësve të administratës të administratave të bashkisë Pukë dhe dhe institucioneve të bashkisë. Atëherë, po. Pyetje për Sotolin, më shumë. Na po na lexo shumë mirë, na ka mirë, një diçka një nevojë e domosdoshme ka qenë, rritja e pagave. Por ne na po rritje nivel maksimal për gjitha kategoritë, për çdo pozicion pune. Shumë mirë që për kategorinë e parë, dytë dhe tretë është rrit nivel maksimal. Por pse nuk është bërë dhe për kategorinë e katërt, që janë specialista, njësia bazë, themeltare për funksionimin dhe mbarëvajtjen e punës në administratë. Para. Dhe e dyta, nëse VKM-ja 500 1 24 paraqet që specialisti i cilit do grup diplome mundet me u paguajt me të njëjtët pagë, ju keni bërë diferencimin. Dhe VKM-ja i bën diferencimin nëpërmjet vlerës shtesë të kualifikimit, ku merr parasysh arsimimin e specialistit. Pra, i bie të jetë bën diskriminim edhe ndërmjet kategorisë 4, që janë specialistët me kategorinë e parë 2, 3, dhe diskriminim po ashtu edhe ndërmjet vetë specialistëve. Që se VKM-ja e jep edhe atij specialisti me bachelor pagën 700.000 lekë, pse po ja le 550.000 lekë? Pse ja heq 150.000? Pse s'ja jep? Unë nuk jam dakord me këtë projekt. Dhe shikoj ashtu edhe kolegët e mi të kontribuojnë në marrjen në nivelin maksimal të pagave gjithë specialistat. Dhe së fundmi kam edhe një pyetje lidhur me kategorinë e parë, dytë dhe tretë. Çfarë çfarë grup diplome kanë kategori punonjësish në administratën e bashkisë? Faleminderit. Ka në pyetje tjetër apo vazhdojmë me me përgjigje? Po, Atëherë për të përshkurtuar thelbin e tre pyetjeve që parashtroi në këshilltari Aleksandër Frroku, po nisim të e fundit, sepse mendoj se dalim të të thelbit. Së pari, ndarja e diplomave në Republikën e Shqipërisë është e bazuar në kurrikulën e shkencës, është standard i miratuar. Kategoria e parë janë diplomat me master shkencor. Deri në 2007 janë diplomat e vjetra, pas 2007 është modeli 3 plus 2. Masteri profesional është 3 plus 1 dhe bachelori janë në diplomat me bachelor të çështjes tre vjeçare. Jo qëllimisht në VKM numër 503, në lidhje numër 9 është e përcaktuar qartë ndarja e grupit të diplomave në Republikën e Shqipërisë. Dhe ka dhënë saktësisht sqarimin që kush është grupi i parë, kush është grupi i dytë dhe kush është grupi i tretë. Pra gjithçka është në përputhje me VKM dhe me vlerësimin e dosjes punonjësve. Nuk mendoj që ka punonjës që thotë ka marrë uh, master shkencor dhe e paguar me bachelor. Pra, do të thonë, jo, jo paçanisht, pra nga drejtoria e burimeve njerëzore depozitohet në dosje, bëhet vlerësimi dhe arrihet në përfundime të tilla. Mendoj se jemi sa për pyetjen e tretë. Kalojmë në radhë të pyetja e parë që shtrohet pse është bërë kategorizimi. Ashtu siç është bërë tashmë një praktikë që para se të arrijë në një projekt të kësaj natyre, sigurisht bëhet në bashkëpunim me financat dhe bëhet një studim financiar i institucionit. Dhe VKM-ja ka dhënë hapësirë ose më sigurisht të bëjë një, një diskriminim ndër VKM, sepse VKM-ja thotë nivel page. Diskriminim do të ishin kushtet nëse ne do të kishim sjellë për specialistët, nivelin e specialistëve poshtë nivelit të, të propozuar. Vetë të tillë në procesu dhe nga ana jonë është bërë një studimi për të nxitur kualifikimin e mëtejshëm të punonjësve specialistë, i cili është një numër shumë i vogël specialistësh të qenë në procedurë, për të nxitur kualifikimin e tyre dhe për ta parë si mundësi edhe të karrierës së tyre. Niveli maksimal që propozohet, se nuk është propozuar as për administrator, nuk e pash që nuk e nuk e trajtove. Pra ne, po ta shihni me kujdes, edhe për administratorët nuk ka ardhur niveli maksimal i propozuar në projektin. Pjesa tjetër është orientuar kundër edhe përgjegjësive, sepse drejtorët. Dhe procesit, ashtu siç kam thënë, janë politikbërës. Dhe si të tillë ata janë menaxherë të fushave, por kanë edhe përgjegjësinë ligjore dhe ballafaqimit në gjithë problematikën, problematikën e tyre që pas detyrimit. Në kushtet aktuale të studimit financiar, siç e përmenda, ne e sjellim sot këtë projekt, por pa pasur fare në këtë diskriminimin nga skyt. Studimi është bazuar mbi po të njëjtin edhe në VKM. Ajo i ka dhënë hapësirë interpretimit të niveleve. Ne mendojmë se është më mira e mundshme, është një projekt që edhe nxit diferenca në 50 nivel që vjen, vjen e kategorizuar sipas diplomës, diplomës së tyre. Bashkia Kërshore që ka 700.000 lekë, se këtu i ka 550, 600, 650. Kur një ku, kur një ku, lek, lek i ka përdu, ka përdu qeveria, bashkë vetëm i qeverisë. Ndoshta s'ke kuptuar pyetjen. Leksi jo, pa që ne në këtë pyetje. Janë të vetmit, janë edhe specialistët që ndoshta janë prek, ndoshta ata kush ata që kanë tani, po që janë prek nga kjo, nuk e kanë marrë 100% sa kjo. Specialistët dhe inxhinierë, edhe inxhinierë. Nuk kanë pagën barë se ju ka bashkia Fushë dhe bashki tjera. Atëherë, Bashkia Fushë që t'i ka 700.000 lekë, na kena 600, 550, 650 lekë. Që ka mundësi? Është e gabuar trajtimi sepse qeveria nuk ka akorduar 600.000 dhe ne i kemi trajtuar me 500. Kjo është tërësisht e gabuar. Unë e di se është qeveria ka akorduar për 2 muaj 7 milion lekë. Për 2 muaj. Por 7 milion lekë apo është paga? Qeveria ka akorduar për secilin prej tyre nivelin 450.000 lekë. Sipas VLM-s. Ka akorduar vetëm thjesht nivelin minimal të tyre. Këto specialistë që ne sot po i trajtojmë, e kanë pas pozicion. Sot inxhinieri buk merr 478.000 lekë. Sot i shkon 600 ose 650. Pse i tillë më 700? Një sekondë, po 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 dal këtu. Se kur themi qeveria e ka akorduar. Ja, bukur shumë. Ne po krahason me Fushasin. Ne po ham qendër atje. Jo, është ajo bashki më bukur, ajo bashki më bukur që na na kena rënë në rrugë në ajo. Na vjen Po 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 vazhdo tash. Po kështu thotë edhe jo. Po pa qendër. Ne mora, ne mora se ajo bashki më bukur që na. Gjëje, gjëje. Jo, po dëgjoj shumë mirë, dëgjoj shumë. Apo si po e marrë vetë pagat. Kur e orientoni se je rrit mirë, je rrit mirë. Je rrit shumë mirë. Gjëje, po, gjëje. Sa vjen gjë, nuk kena bërë se me këtë skema na, a ne nish dysh, nish dysh. Alfons, si se shumë po të përgjigjes, askush më shumë se sa askush më shumë se sa administrata për pasur e specialistët nuk kuptoj as ju si si ka mundësi që të thoni se këto specialistë që thoni ju janë diskriminuar, e kanë pasur pozicionin deri në mbledhje, kjo mbledhje apo që po mbledh jo me muajin e kaluar. Jena një muaj me vonesë. Pse s'ka ndër pagat? Për ajo, në këtë muaj që na tha. Kur një kohë ka marrë Shkodra, ka marrë Kamza, ka marrë ton, ton Shqipëria ka marrë pagat e reja, na los s'kan marrë pagat e reja njerëzit. E lexon, e lexon për ju? E kam lexu Çfarë thotë? Të shtoj ditë. Ma ka çuar zotnia, sekretari i këshillit të Shqipërisë. Pa ta vërkush, është pa ta vërkush. E marrë edhe Tek e lexova, tek e lexova vazhdon me datën 1 shtator. Se, po, Ministër. Këto specialistë, këto specialistë, Një shtator pra fillon. Një gjë, një gjë, një gjë. këto specialistë, Një shtator po, me më thonë një shtator i fuqi. Na muajin tjetër i një nënër. Po ne i paguaj për moment. Po e se funciona dhe sa po pa vese ta duhet për moment se ka një një. specialistët deri sot Lekë më nuk apo lekë më lekë po. Jo, më lekë. Je, çfarë Po dhe një herë, nuk e kuptuam, nuk e kuptuam. Ministria, ministria dhe dhe qeveria ka sjell ka sjell fundin për pagat minimale, Po. jo maksimale. jo maksimale. Një, pyetja ishte më shumë, edhe nga ana e. Po. Pse drejtori Sokol Gjuni merr maksimumin nga një specialist? E sa pra, pa politika të sa, pa politika të muar përgjithësi të e thash të kur e tha një gjë të tillë, po. Tash më Ne, ne, nuk, nuk, ne, lidhur me këtë problem. Më falni, më falni pak. Po ka marrë maksimum stan. Kur na për një mënyrë ekonomike të tjera. Specialist Të lidhur me këtë listë, Për një mënyrë ekonomike. duhet bëjmë dy, tri pyetje. Në fakt, Sa përqind, sa përqind ju është rrit paga, në bazë të KMS, punëtorëve të thjeshtë. Nuk ka dhe këndës për rritjen e pagave për punonjësit e shërbimeve. Sa përqind janë rrit pagat specialistëve? Nga 370 Për, përveç po, llojit po, diplomës, e kuptoj, diploma po, është po, e kuptoj, tjetër, po, ja, ta them, Po, ta po, them, individi. ta them unë. Po. Sa përqind bazë dhe kemes? E saktë, e saktë. Punonësi, punonësi, që e shihni në tabelë me 500 me 500 pozicionin, që është në bachelor, e ka pas 370, e është rrit pa 130 lekë. Sa përqind bazë asaj ja ke rrit? Çfarë do të thotë 100? A ka pas mundësi me rrit patjetër? Pikërisht pra, Qoftë se sa të bëj shefja finance, kjo Po. pyetje e du me e ditën se du me dalë me punë që pyetje. Specialistët që i shihni me 650 Sepse, lekë, po, sepse në këtë pyetje, specialisti si ka në bazë nivelit të diplomave, si ka bachelor, master, profesor, master shkencor, këto paguhen në bazë diplomës si ka shtesa. Plus kësaj vendimi si ka dalë për rritje. Tash kjo rritja, si i takon asaj, a ka marrë këto 100%, a ka marrë 70%, a 6%. Kurse personeli tjetër të lartë, përgjegjësave, sekretariateve, nënkryetarëve, drejtorëve, është rritë 100%. Këtyre sa është rritë tash, se kjo më stërnën mu me ata si janë rritë drejtuesat e krejt me këta bashkë është stërnën i madh. E për këta unë kam një propozim. Të gjithë që të si përmenda nivelit lartë, me jo ulë ka 10.000 lekë të reja. Me i barazu se ka diskriminim me paga specialisti me atë tjerë, se sa ka pa punë e bë specialisti, lekë i merr Jo, do kundërgjërat që kanë shkollë më të lartë. Kjo është, ja, ja, Shefe, mos na mërzit, e mbledhë ju. Unë e kushova Shefe, me punë do të na bëj punë. Ty ta kena në projektit. Ose të zhvillat e nivelit A ka mundësi, a ka mundësi? Për tash në përgjigje do të Po na pyetje, ta bëjmë ne këtë përgjigje. Nëse s'është për nuk i dim na. Jo, po patjetër që i dinon, patjetër që i dinon. Përqindje, tu i lypan Po, përqindje. përqindje po të konvertohen me një euro, po po t'jap me po po t'jap me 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 pozicione. Se Për atë nivelin që i mora vesh, s'ka nevojë, thanë 100% rritje. Këtu në nivelit 2. Po si na marr, ti i ke thënë shumë mirë, nuk kena punë më. Se po Nuk jam, jo, jo, kena punë në muaj, në muaj Po, tanë. edhe leku për Jo, tonë. nuk kam në po thonë populli tonë. Edhe specialistëve inxhinierëve dhe të rrit. Mund të ta shih maksimalin. Pse? Maksimum, që do maksimum. Po, Pse maksimum? Të jo maksimum. Lek jo. Pse në maksimum? A nuk jam në përgjigje? Po, vazhdo, vazhdo. Unë e Është kërkova. duke Mbas qenë se pyetjes ky së ka bërë. një efekt financiar dhe kalkulimet e saj bëhen për llogaritjet, në fundin që ka po ministria mund vetëm e, paga minimale e tyre, pra kufiri minimal. Kufiri minimal. Nëse, nëse fusharsi ka nxit për këtë pjesë, normal se ka marrë shumë të ardhura, nuk besoj se ju bini dakord që na të përdorim 100% të ardhurave vetëm me marrë pagat punojë, sepse shkojmë nivel zero dhe investimet e shërbimet e tjera. Pra duke parë se kjo do të mbulohet 40% nga të ardhurat edhe 60% nga nga ministrisë, është vendos një disfavor, më thanë rritjen bazë një përparësi për këtë dy muaj, sepse ndoshta vitin 2025 nëse përballojmë do të për me rrit çka nivelin e pagës, do të patë nga granti të ardhurat që bëjnë parashikim. Pra kjo është vetëm për këtë periudhë. Duke parë sa vende kena gjenë në si, si në mujor, sa kena kursy, në fondin e qeverisë na ka shku 7 milion sa buxheti në mas, sa të ardhura mund të realizojmë me përballuar efektin financiar. Po jam dakord nëse ka Atëherë po dy variante tjera, si. Ka 70% specialisti, do të thënë që janë rrit në një nivel gjithmonë specialisti ka pas 37%. Dhe qeveria ka bërë diferencim, maksimum ka dhënë 60.000 lekë specialisti. Pse pikërisht vetëm specialista? Pas kësaj që the ti që Nika te efekt financiar. Ke Ke dy variante tjera. Po. E para, merr organikën dhe reduktoj. Ose e dyta, merr nivelin maksimal Po, si të në çdo përballë- kategorie, si në përballë- merr nivelin maksimal të çdo Në kategorie, raport vitit, në edhe raport zbriti pune një përqindje e- fikse. Të gjithëve pa përjashtim. Pse vetëm specialistët? Pse vetëm këto janë nivelin maksimal? Punën numër më të madh. O Lex, prandaj propozova, me qenë se specialistët nuk e kanë marrë 100%, unë propozova se dhe nivelet e larta të zbritet mbi nivel të Absolutisht. Maksimumi me ka dhënë një lekë të reja, propozimi jam marrë. Bele, a ka mundësi? a- Me i qua, me i qua mi para që. Po, me ulë mirë. Unë tamë për pra. I po e to specialistët thoshë. Jo, jo, specialistëve, jo. Jo specialista mos mund, mos jo sa Po, niveleve të larta. A ka mundësi me Pa punë kryetare. Po vazhdo. Në lidhje me këtë projektin e mua. Jo, jo, performancë, Profesor. kryetari. Do por e herë të gjithë të drejtuar qeverisë që kanë kanë rritur pagat. Ashtu sikur e ka bërë falemin edhe se qeveria ka rritur pagat po. Po, po. Ka rritur qeveria këto paga kryetar. Na duhet lekë. Kryetar. Ti këto paga duhet i paga ti më kryetar. Sikur i thot janë politika. Si unë nuk e di se si mund bëjnë politika një drejtor, dhe s'u boka që ka marrë maksimumin, e nivelit pagave që ka rritur qeveria, dhe s'u boka politika një administrator. Tek administratori, jo është 20.000 lekë. Tre, ose 200.000 lekë vjetë. Sepse ky nuk ka performancë politike. Apo ju ka hek për një punë tjetër. Ne. Unë jam dak, unë jam unë jam këtë okay nëse për kaq kategori, sa është kategori këtë e vogël, unë jam me mujt, duhet edhe për sektorin mbështetësit, punonjësve të shërbimit në rrit. Pagat, po kurse kurse kena ndorë ne, ne do të më hecim mbi bazën atyre si rrit qeveria. Po edhe mbi bazën atyre si rrit qeveria, zoti drejtor, tek niveli i pagës, tek kategoria 2 shtret, pse ka diferencë në maksimum dhe minimum? Për se 2 shtreshi është me nivelin e arsimit nish, grupit nish. A ka diferencë, a s'ka diferencë? 2 shtreshi. Unë mendoj se ja kinoni i 5.000 lekë diferencë. Pra, po flasim se 2 shtreshi ka grupin nish, diplomës. Administratorëve tash ju i ka 20.000 lekë vjetra, sepse për arsye politike, sepse ata dy se s'banë administratorë politikë, se ka performancë politike, për për mos më përsërit. Ne për sot, a ka diferencë kjo apo jo? Ka diferencë. Unë shoh se ka diferencë 50.000 lekë, 5.000 lekë, 3 ose 50.000 lekë vjetra. Ki kategorinë tjetër, kategoria 2 shtresh. Krye inspektor, a ke bën diferencë edhe këto? A ke bën diferencë? Nga minimumi në maksimum. Tek projektvendimi që ke sjellë ti, Po. edhe kësaj i ke lënë për supozohet që këto janë me me arsimin e kategorisë 1. Jo është dysh, masë shkencor, jo është dy raste, si po flas të dy të fol për kategorinë specialiste. Dhe kësaj këtu i ke heq, pa ja ke heq kësaj 50 mijë. Të vjeta. Ne, u bën kjo është e dyta. Kjo e kategori 3 shtesh, që si ke parasit fare. Kategoria 3 shtesh është për përgjegjës sektorit. A kemi në bashkinë Pukës përgjegjës sektorit? Në strukturën e bashkisë Pukë përgjegjës sektorit. I ke të trashdyshëm, mësuesit të palindur numër. Edhe herë. Një sekondë. Edhe jo për këtë leje. Tresh dyshja, unë po flas për tresh treshi. Tresh treshi. Tresh treshi, dënimi i civilisë. Po. Tresh treshi do të është përgjegjës sektori. Po. Ne. A, ko, a kemi përgjegjës sektori në, në organizmin e bashkisë Pukë? Po tresh tresh jo. A ban dy... Jo, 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 detaje që janë A ban dy gjëra se këto nuk kemi të po... Jo, jo, Shish para seminar këtu, apo... Jo seminar, po janë lekë, po janë lekë, prit, prit, po ta marrë. Po, fal, po, fal se ka drejtë në ri në çdo moment. Po ta marrë, po ke Po ke drejtë me fal prap. Po jo se nuk del, po ta marrë një Po muhabet. të orientoj, po të orientoj vetëm pak. Ta marrë mos Edhe ti, ose edhe kur jemi të tjerë. Ta marrë mos ta marrë muhabet, do të tash edhe një koncept të flas më. A të marrë leje? Po, po ma le po tash edhe një më më te. Ma pa fol, ma le tash muhabet që nuk është një më të muhabet. Dhe më atë pra fjalë. Tash unë jam, fal. Kryetari i bashkisë. Ti ke drejtë, edhe me e marr, me e marr, edhe me Po jo, thënë, me pa. marr, ti merre pas Për për etik, edhe kryetarin e bashkisë për etik tanë, jo temën, se unë s'e kam problem se si sillesh ti me mua. Unë kam problem si duhet mu sjell kur ti e ke në natyrë tanë, Për etik. si qenie njerëzore, prit. Unë jam të thënë, unë po ndërhyj për problemin. Nuk besoj se ka etik kryetari i bashkisë në parë fjalën Po e jo me ta ndërprej, po ndërhyj. Po mos me ndërprej, se prit baja vazhdo të prap. Po ta vazhdoj mos se ke kryetarin në tem si kishte të fortë se këta jena në bazë rregullore se. Po a ban me, Sa ndërprej. unë a ban me fol. Ti ban me fort, po mos e qam se ndërprej me mua. Ora ti, a ban me marrë leje unë tash 2 minuta atë? Po do të ndërprej fjalën mua. Jo, jo, jo me ndërprej fjalën. Po ndërprej me mos Po e me më që se se mua me ti me një pikë. Po pse t'ja bëj, pse do t'i bëj pikun në dy shkollë se ke mundësi mos mund ndërprej fjalën. Ja, ja, prit tani. Unë du këtë, sepse na po bëjmë nuk jena të bë politik me financat. Po mos ndërprej Prit me tani, fjalën. më fal. Nuk jena të bë politik me financat. Na jena të thënë kështu. Buxheti ja kaq, pagat janë prej minimum deri në maksimum. Tashi ka dy variante. O i rrisim të tanë me përqindje, nuk pulon. 70 vjetra si i thoni ju i ka pru, ato s'pulojnë as pagën minimale. Tu i na dakord? Na shiqyr se erdhi se na ka pa thënë që në qershor që do rritë pagën dhe do ketë një nivel tjetër. 7 herë shtatori, edhe shtator dhe dhjetor ka një kosto financiare X. Tashi, ta bëjmë me përqindje, na s'kena asnjë lloj problemi. Me përqindje, tu marr Nivelin aktual. nivelin sa financa kena. Sepse ai thotë prej 650 deri në 1.3. Por një ky diferencë do të e ulur na. Edhe ai që ka bërë, ka pru vetëm fondin prej 7.000 lekë, si që janë bashkuar bashkive tjera, sepse janë gjitha bashkitë e Shqipërisë me të njëjtin problem si që thuti, se unë du me mujt, a jetë punoj stonta, 100% i du, të dalë, marrin pagat në rregull. Na kena kërku vetë nga rritje pagat. Por, aty mrena, duke thotë edhe ai burim njerëzore, po edhe performancë. Që na nuk e kena fut, performanca ja lamë dorë edhe kryebashkiakëve, si mas, sepse ka dhe persona që nuk do të një rrit pagën. Sa aq punë bën. Se kjo është dhe motivim. Dikush që punon, duhet me nxit, me i dhënë edhe mundësi financiare. Me marrë edhe një specialist nga jashtë, me afru në bashkinë e Pukës, jashtë Ma ja, kjo nuk e ban me u tjetrin këtu, por e motivon edhe këtë, që të aftësohet, dije me i ba mu përballë edhe me tregun, edhe me problematikat, edhe me mundësi, sepse na, nëse na nuk gjenerojmë mundësi për me afru të ardhura, me, me, me rrit performancën e bashkisë, do të thotë që na jena zero. Në deshi, te këshilli se si rregull nuk merren emër për emër gjallë. Ti ty ta bëj kaq ti kaq. Bëhet me nivel me përqindje. Thuhet, vendosim tan me i bërë të tan bashkia. Me nivel me bashkinë po. E bëjmë. Tu po anën financiare. Po pas lek e bëjmë 100%. Por në nuk më rrit tash pa marr pagën. Bëhet në në dhjetor, sepse s'kena lek. Edhe na kena rrit maksimum. Tash i na edhe me këta, ne jena tu punu fort, që me, me gjithë mundësi, kush s'ka pagu taksa, gjana, edhe në vite që na, sepse ka shumë probleme. Na kena gjetë me 250 milion lek vjetra bashkinë në dhjetor. Që na jena zero, po me krahasu me përqindjen që harxhojmë me grantin që na vjen qeveria. Nuk janë as 10% mbledhja As 10% asaj që bjen për pagën. Pra do thonë na duhet që kena vëmendje e duhur, të dalim edhe tjerë pa, sepse normale nuk është, por me qëllim a bala rritja pagë, edhe e kena kërku na, edhe do edhe punojësit e thjeshtë në rrit, sa të do rritin me vendim qeverie se ka pagë minimum, që thotë paga bazë X lek. Atë do të rrisë se qeveria, e rrit në moment tjetër, thotë jo 400.000 lekë, 400.000 por 600, edhe shkon vetë vetë. Në këtu i na te pjesa çka bëjmë na si bashki. Çfarë mundësish financiare kena dhe si do i rrisim këto paga. Jena dakord. Rritja paga edhe mund prek, normalisht. Nëse vendoset se s'ka të ardhur, e bëjmë një nivel si mendohet, me përqindje. Njësoj, nuk ka këtu me thënë ky i këtij, ky i atij. Punojësit janë tanë njësoj. Performancën ne do e shohim edhe mbrapa, sepse ti si rregull nuk mund t'ja bëjmë edhe pagën maksimalisht dikujt që ndoshta s'ka rendiment edhe në punë. Pra, për një s'ka rendiment që s'ka puna fort. Prit, prit, e ka lënë më edhe qeveria apo kjo. Na e kena janë miratuar me vendim qeverie këta. Na kena marru, na kena marrë pjesë në çdo lloj tryeze që janë kena kena pas në qeveri, edhe janë lënë jo vetëm na, po në shkallë vendi. Nuk ka çështje personale e bashkisë Pukë. Ka në përgjithësi kjo. Pra, ne do thojmë, si do ta bëjmë rritjen e nivelit? I në tonë njësoj, nuk pse, ti, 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 ati, ne në tonë njësoj. Na do në me i nimu të njerëz me që të rrimë tu, motivojmë edhe brezin që të vije të punoje. Edhe tjetë një motivim për punën, për këtë, se për pa harreje, se në shën me e të rritë pagën. Qose se meriton tjetrin, bile, ti ke ma mirë. Puna është pa Por, ne ka edhe performancat. Ne do rrisim e përqindjen. Po këtu desha me dalë, jo me të bëjë fjalën, ty ja së foli. Je mua. Që, ja, ja, Shona, shona, shona. Çfarë më vret? Je prapë më mundësi. Se ndoshta du me dalë në jashtë për mbledhje, edhe po e sa po. Tash unë të falenderoj, në fund të falenderoj, të them faleminderit që më në fund e më dha fjalën. Tash unë kaq Mbarove. i pyet kompetencë po na ke kryetari i bashkisë sepse Përgjegjësi, pak edhe për ju është përgjegjësi, edhe për mbarvajtjen. vendin punë. Kështu që tash me përqindje. Do të me bë me përqindje sepse ne jena para faktit buxhet. Financa, sa financa kemi. Ne tha, jena tu shty me shumë sforcime deri në dhjetor, mbrapa në dhjetor do kena do jena këtu, që do të bëjmë planifikimet edhe do thojmë e, me, me zyre, me Por pa cenuar ligjin, a? Ligji për pagat nuk, nuk, nuk kanë dorë Sokolit, as financë, as tonët. Na, as nuk e interpretojmë ligjin, ajo ato është taksative. Ne interpretojmë, shohim anën financiare. Dhe një që është ma kompetent, që thotë, bëhet një sjellësi, kur s'ke lek, dale. Na kena, që thojnë, do na me bo rrugën, filan me bo ate, ate. Prit, sa është me mundësi financiare. Unë e shpreha edhe, edhe ku rrinë breza. Mundësi këta janë. Ka pak investime. Një paket, u mundësu një mundësi që me rrit paga për arsye të ndryshme, si duhet të rrit paga, sepse të rrit pagat, edhe deputetët janë rrit paga. Të rrit pagat, ndoshta i bjen mend edhe më vonë, që mi rrit pagat edhe këtyre nivelit 2-3 normal. Sepse edhe edhe ata do kenë mjet, se anë njerëzore atë edhe ka. Anë njerëzore, se thot, unë marr 4.000 lekë, s'marr një pensionist. Por, shihet, ka çështje qeveritare. Kurse te na kena çështje financiare. A do me rrit me përqindje, apo njësoj thonë, si, si ta ashtu, ato kanë bërë një përmbledhje, sepse ligji nuk mund një me bachelor, si që thotë, nuk ka këtë një me një me... Pra, janë të gjona teknike, që se po, diferenca që diferenca që na vjen në shteje, pa në hiqesh, këto, Diferenca ne jena me media, gjërat janë Nuk e di, nuk e di a... Ato të Në qoftë se një nëndrejtor, po, një nëndrejtor e ka 100%, një specialist e ka 100%. Po, ti do të vazhdo. Vazhdo, vazhdo. Në por, kryetari i bashkisë, është bë politikë me fjalën sa se me atë fjalën që desha me e deri në fund. Bën politikë. Dhe po bën politikë. Sepse dole këtë nga tema për cilën janë të diskutuar. Dole, për mu dole këtë nga tema. Pyetjet ishin për këtë se të ka parasit ky projekt vendimi. Drejtorin se të ka drejtorin projekt njerëzor se të ka parasit ky projekt vendimi. Dhe nuk ishin pyetje për formularin e bashkisë. Ti e ke miratuar, por po s'ishin pyetje për ty, pyetjet ishin për drejtorin. Dhe nëse drejtori thotë është rrit maksimumi për kategorinë e arsimit nish, maksimum për të gjitha sektor, unë tham ok, bravo qoftë, bravo qoftë bashkisë, pse ka rrit maksimumin e pagës. Po nëse ti ki bo diferencë, një kategori, me kategorinë e arsimit nish, master shkencor, dhe tjetrit nuk i ki bo diferencë, këtë e ka mundësi ma shpjego pa, dhe pse mund të ndodhi. Në logjikën teme, në logjikën teme si këshilltar, nuk mendoj se është më efikase ti hesish ti hesish 50.000 lek inspektorit dhe t'ja vesh drejtorit Sokol Gjoni. Për mu, po të marrë ty se ki prasit për ekonomi. E dyta, kategorinë e pagave tresh katësh, tresh katësh profesor. Nuk po folë, nuk folë me, me individ. No, alo nuk kena, nuk kena hyrë në individ, se do të mos ta bëjmë, mos ta paralizojmë. Po flasim për kategori. Po, po, po flasim për kategori. Dhe te kategoria tresh katësh, Ku ke tresh katësh? Po po tresh katësh, e ke kategorinë tresh katësh. Niveli i pagës tresh katësh. Sa është maksimumi i nivelit një të kategorisë Ku ke tresh katësh? Ku i tresh katësh, te, te katësh, e ke sot te katësh. Nëse e ke bërë të sta katësh, sa sot ti, është ashtu të kategoria, kategoria e pagës, tresh katësh, tresh katësh, tresh katësh. Jo, jo, nuk ka një të gjatë tresh katësh, tresh katësh nuk ka, Atëherë, tresh katësh. atëherë, katësh treshi, kategoria katësh treshi. Kategoria katësh treshi, Po, kategoria katësh treshi, do të pozicioni i parë, sa është maksimumi? Po të bëj pyetje dy 700. 700, ti ja ke lënë 650. Një sekondë. se Supozohet, prit pra. Tja po supozohet se kjo është në masë shkencor. Tash është Dhe ti ki heq 5000. Dhe duke heq 5000 ka ti në kohë. Po. Sa është në masë shkencor. Këti të fundit sa është për bachelor, i vjen i heq 150000. Kështu që, atij që është master shkencor, leja maksimumin, ashtu sikur e kena në nivelit maksimumin, leja 700.000 lekë, dhe këtë tjerë që janë me diferencë arsimit, bani me diferencë 5.000 lekë, se janë këtë afër, sepse do për vetë, arsimi e sepse, jo, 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 Ndalje, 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 ndalje. Po bëj sqarim. Po shumë me bachelor, po shumë me master. Po shkon të nishi. Është muaj Jo, po shkon të nishi, se ne japim fuqi 65.000 lekë, nuk japim fuqi 70.000 lekë, si shkon të nishi? Si shkon të nishi? Mund më thush ti si shkon të nishi? Po shimu ku ke grupi diplomës një niveli parë të kategoria 46. Sa lek merr? 600 Propozimi, pse me apo 700 maksimum? Pse s'e ke 700? Po sa ka minimumi për cilin ka sjell në Shqipëria, shihe pak. Ka po Pse s'ka sjell në Shqipëri, ka sjell apo ata se edhe propozimin, Një sekundë, një sekundë pas, sepse edhe kështu sa ka ndodhur. Një sekundë. Jo, një sekundë, por ti na thuaj, a i ke rrit për gjithë në maksimum apo i ke lënë me diferenca? Ka sa shkret e thjesht pyetja. Po për sa kohë unë ta kam sjell, po, në projekt vendim, kategorizim sipas diplomës për nivelin Qeveria do thonë nuk ka pru një limit lek, nuk ka pru maksimum. Atëherë, jo të them, se kjo është Për drejtor, sa ka pru, pra, se të shi bie, sa ka pru minimum, pra, sa ka pru minimum, Ju, se stuni, do një botë drejtora specialista të nivel. Jo, jo, Po ti kalon ti nga një drejtora të vetë. Po be, rritje sa një lloj, se ato është normal se gjithë punë kanë rritje një lloj. Këta do të jesh më thonë, këta do të jesh me. Unë me sa me sa kuptova drejtonin, drejtoni tha brenda nivelit diplomës master shkencor, a është e barabart 650 që për ton, a dikush po dikush jo. A ishte kjo? Jo, jo, po është kategorika e më quhet sa më masë shkencor ta kam sjell, e kam sjell 650, po patjetër. Po pse 650, pra se i ke heq 50.000 lekë nga maksimumi se ja ka dhënë qeveria shqiptare. Po si ka dhënë më Qeveria shqiptare, o dhe pozicionit, o dhe qeveria shqiptare ka dhënë 650. Po. Je, më fali, ju, ju lutem. Nuk jena njeni një gjë, asnjë se Qeveria shqiptare i ka dhënë maksimumin po deshë ti mja dhënë. Minimum. Po. Kupton? Qeveria ka dhënë Minimum si tje nuk mund. Atëherë, bashkia Fali, fali se pas, lutem, lutem. Atëherë, pse ka dhënë më shumë këtë pyetje drejtorave dhe si ka dhënë maksimumin? Sa ta dhënë, pse ta dhënë në shior? Pse ta dhënë mos e ta thënë? Jo, unë e thash. E ka thonë qyre e vetë. Jo, jo. Sa jo fikse. Jo, të po në punë e propozimit të politike. Një person, që është masë shkencor, a merr maksimumin në tëra pozicionet që ka në punë? Jo. Po apo jo? E merr apo jo për person? Po e pyetje. Në diferencën, në diferencën e pa me kategori të arsimit. E, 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 për tre minuta. Ha? Jo për shkollë, si ta. Shkojë për tre minuta. Po, nuk po. Uroj që të bëhet lidhën lek për Jo 5 Po se kushton këtyre 5.000. Jo ta përqindje fikse. Përqindje. Po sa të ke jesë kur je sa një që që jesh në spine, e kemi ato të fund për ekonominë. Unë unë propozoj. Masi lidhe, ja, gjë e mirë atë. Po s'po më thotë për përgjigje sa. O, ta, ta, o, drejta, drejta, se ti po ban pyetje, po jep përgjigje, po ban dokumente. Tani, në të drejtën tënde ti ban pyetje të shketë drejtë. Komentet i bëjmë ne që kemi sjell projektin këtu. Po. Bukur. Tani, kategoria e specialistëve deri sot e ka pas pozicionin Të cilën lesa ka pas, të cilën kategori fol me kategori të se kemi. S'ka mundësi më një sekondë të shef. Më thuaj me cilën kategori të se kemi sjellë, çka ka pas, çka ka pas, nuk e kena e kena tash diskutuar kur ka kur arrit. Jo, nuk është po për një sekondë se shkon për shkon për procedurë. Si shkon po për përgjigje. Zoti, thuaj të cilën kategori të je je të diskutuar ti, të shkruaj projektin pse e ke parasit ti. Edhe unë shkoj tek ato shtreshi. Te kategoria 4 është pas aty nuk ka ti. Kategoria 4 Pra, është okay, thuaj kategoria 4 shtresh. Po. Diploma numër 1. Një sekondë mos e Unë po t'i kërkoj gjithë. Po mos më kërko për gjithë, më thuaj më thuaj specifikisht ata që po të kërkoj, mos më kërko. S'po të kërkoj me më kërku. Kategori, bukur. Po, specifikisht. Pa them, pa them. Kategoria 1, 2, 3, që i ke këtu. Po. Janë drejtu me pozicion 37.200 lekë deri më sot. Për një sekondë, më shë, orda, vazhdo, po të më gjeni. Po s'dini po më ata se ka për një ditë, por se Një sekondë, më shë, ka më si një Po më bëdjeku. Se qeveria që thuti, i ka sjellë qeveria, qeveria i ka sjellë 40.000 lekë, se ma ka pru mu me 420.000 lekë pozicionin. Po, 50.000 lekë më shumë. Dakor? Çfarë kemi bane për këtë kategori? Duke qenë në master shkencor, e kemi shku në 650, pra nga 37 i ka shku, nga 37 i ka shku 65. Sa i bie përqindja? Mbi 80%. Maksimumi, pse s'e ka si tjera? Po përqindja, po përqindja e drejtorisë, sa i bie? Po përqindja e drejtorisë, Pse s'e ka si tjera? Përqindja e rritjes së drejtorisë, sa i bie? Sepse unë të shpjegova më çështjen e drejtorëve të Përqindja, përqindja e rritjes së administratorëve të njësitit administrativit, sa i bie? Si ti jesh 200.000 lekë vjetra? Vjen shumë pra, atëherë. Po shumë pra vjen pra, si të përqindja shumë. Si përqindja dhe i e përqindja. Ato mund të janë thjesht. Por, si do të marrë çështjen e vëzhgoj 700 shkon 1 miliard e Po, tjetër pra, pse po pasarike? Si e pas 200.000 lekë? Jo, është sqaruar, po po thosh çfarë më nuk është se E pastaj shumë më lart, e pastaj shumë më lart. Edhe pse i kishe 200.000 lekë, përqindje dhe më lart aty si ke si ke. Pse do të thonë? Rritja me përqindje. Po për rritje me përqindje do të rregull. Thoni, çdo novembër, çdo Po jo, po Unë e propozimin si po propozimin e jo. Na herë propozimin. Realisht kjo është E pas ja tregu ju, është shumë i qartë për përgjigje ju është. Si që i shpërtot. Unë kam propozimin e unë, për 3 muaj është kanë kjo punë, mirë është të kalojmë sikur po. Ka marrë se jo, po pse për ta jo por se s'po do të vetë, por se do pasi para nga të do të shtesa aty. Mirë, jo, Jo, por po këto, jemi këto shiku. Ti. Të janë specialistë, aty do të jesh zonë më shumë se në të ato. Për mua, si specialist finance, o, o, për mua si specialist finance, mos prekur që të tjerë. Propozimi i jem është 70.000 lekë pozicioneve të larta mi u ul. Tjera me lënë për me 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 dhëtër kur bëhet buxheti i ri, vendosin. Kjo është propozimi jem. Por ky propozimi do shumë korrekt, po ju ju po i mëshoni specialistët duke hequr 2000 lekë këtyre nuk i Nuk po ndër specialistëve që ne nuk i kemi planifikuar. Për mungesë Po mos i luni specialistët për në Po, për më rëndë në financë. Për mos të pas ju mangësinë zonë me pagesave, kjo mos presim edhe këtyre niveleve të larta ka 10.000 lekë dhe mesin që jemi në buxhet më shumë edhe financa lirohet. Ose me barazu, me 100% ose me objektin në shumë nivel. Kjo është propozimi. Jo, Lek, lek. Një propozim tjetër, besoj tepër i tjetër do të ishte rregull që merret masa maksimale për çdo grup, për çdo pozicion pune, dhe tulet në përqindje fikse për gjitha kategoritë, të fillu prej ke specialisti deri te kryetari i bashkisë. Në përqindje fikse për gjithë. Po të merret masa maksimale dhe tulet deri në pikë sa që e parashikon që e përballon buxheti. 10%, 12%, 15%, aq sa mendojnë që e përballon. Kryetari, mos falsoni ky Po jo me shifër 100.000 lekë, sepse për kryetarin nuk kanë deputet. Edhe një herë, Alex, na duke menduar bashkë me financën kena sjellë këtë lloj projekti. Pra do të thonë kur thua ti mendon bashkë me bashkë me financën na është marrë dhe mendohet që financiarisht për vitin 2024 deri në ardhjen e strukturës që do të pasë në në mbledhjen e ditore, është shumë lloj projekti. Unë duket pak. Ky projekt apo Për cilin po them që si Po do të po do të Dakord, bro, ne. Po, e po dakord. Nëse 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 ne të Atëherë, e kam të bëj propozimin e brim, ju uli 500 lekë herë atyre. Jo, se të më ja, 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 një sekond, a voto, voto projekti i bashkisë, ja, ja, po projekti i bashkisë, ja. Jo, Mirë, shi mund kallon, jo, jo, një sekond, jo, nga pikpamja procedurale hidhet projekti i bashkisë. Çdo projektin e bashkisë, atëherë hapa kalojmë me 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 harmonimin që është propozojmë. Atëherë, propozoj Se çu Jo, ti që se ka bërë i bashkisë. Okej. Doja, doja, se pa Jo, jo, proceduralisht hidhet projekti i bashkisë. Okej, pa kundër. Noja. Ja, pas po se lidhet me çka. Ja, ja. Ne atë vonë në Po, shqipë. besar. Lutem besar. Deri në janar, Ama të sakrifiku ose i lopi Po, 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 proceduralisht hidhet Po liberal. A baj pushim që si i lop. Jo, nuk e nuk e Po, merë. Po. Unë do e diskutoj diçka në lidhje me me ngritjen e nivelit pagave. çuditshëm bëhet me besoj se përzina për si kemi pa thënë muhabetin, po muzikot se ne jemi këshilltar, por absolutisht por nuk kemi ekonomista që dim aq hollësisht sa dim zotnia që ka edhe marrë përgjegjësi ligjore. Po të folim me teka, po të folim, të folim sepse përgjegjësi ligjore e marrë zotnia atje. Ajo e marrë atje. Edhe për kush ne, nuk e, ne flasim kot, ne, jo ta ulim me përqindje, jo niveli, ajo është 100% e sigurt në tanë botën është që kush ka shkollë të mesme profesionale, kush ka shkollë të lartë bachelor, kush ka shkollë master profesional, kush ka shkollë master shkencor, të gjitha këto janë edhe i merr si mozësi zëtë se një ka bo shkollën. Edhe i, i fundit është ma, master shkencor. Tani, ai zotnia mban përgjegjësi ligjore, mban përgjegjësi ligjore, ne mos bëjmë sikur dim se ne nuk dim. Më të më të vi keq, nuk dim. Po më mbaru, më mbaru shkollën ekonomike financë. Por, por, Ne nuk po them diçka, jo, jo, Mas ta pranojmë në dy. Apo Nuk di mua dy të jetë ekonomist specialist finance nuk di. Dëgjoj. Ka mundësi. Ata po po më mbaroj sikur ti unë, zotni. Eh? Do ta mbaroj sikur ti unë. Po ju po ti mos fol përgjegjësi, thu s'di jo, jo Jo, s'di. jo, jo. Ju thu unë për vete nuk e di. Konkretisht, Jo, s'di, s'di. konkretisht, konkretisht. Jo, thonë ne Po sa, sa më rreth do po zhurmë. Konkretisht, se keni ka pas. Jo, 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 100% të fol, deri tash. Deri tash po të të fol. Zotnia ka sjellë projekt aty. Hajde ta zojmë projektin, ose se do të fillë para projektit e tij herë në vot. Zotnia ka bërë një projekt aty. Ke parasysh. Edhe vetë gjallë si dëgjoj, mos më në bosh në këshill. Po më lëhi në fol në radhë, sipas radhës, po jemi e marrë fjalën e vetë, njani, i në një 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 po jam plas parë, po jena jena këshilltar. Flasim në radhë, edhe mos bëjmë bisedën, njëri ta marrë tjetrin, po mos e ndihmë një tjetrin, se bëjmë zhurmën, bëjmë dromaqin, edhe nuk kuptojmë një tjetrin. Ne kena po po disa herë këtë këtë shama. Hajde zotni, të edhe projektin atë zotni se të në votim. Miratohet, s'miratohet. Pastaj që s'u kam burrë më i zotin nga ne, hajde shikoj nivelin e pagës, si mund ta rregulloni ju? Bravo i qoftë. E votojmë. Ju të thanë këtë. Kemi një rast. Për organizim tash kisha. Mos lëm taksat pa mbledh, një detyrim ligjor joni i mbartur me problematika të jashtëzakonshme. I mbartur. Ku Bashkia Pukë ka shumë institucione jo shumë, po tepër shumë. Të marrë dhe elektriku, të ujësjellësi, të ushtria, të ushtria. Ma thuj ti kush ka mbledh taksat e ushtria? Ushtria vjen thot gardhi aty. Gardhi aty. Ai s'ka pagu taksa. Ushtria duhet me pagu taksën për metër katror siç pagu një familjar qytetar i bashkisë Pukë. Që ka me mijëra metër katror ndërtesa. S'ka pagu asnjë taksë. Prit aty. Prit. Ja, ky do ta kapim nas, do të ngre grupin e punës dhe do të bëjmë vlerësime tatimore për tonat. Drejtoria e Ujësjellësit, ka godinë dy kaqa, sa ka aty, nuk pagun, ajo është SHA atje, duhet paguaj taksa. Duhet paguaj taksat elektriku, që s'pagun taksat deri sot. Për çdo shtyllë, për çdo gabin që ka atje. Kjo është kompetenca. Motivota, jo, jo, prit, motivota të tonë para ligjit barabartë. Paguaj taksat të tonë. Kryetari i bashkisë harroi atë dy pallate, shtatë pallate, katër pallate. Të tonë para ligjit njësoj. Unë kam bo me dhjetra letra, sepse dikush thotë e bojë mirë ky biznesmen, ky kështu. Te unë janë barabartë të tonë, për me mbyll taksa. Kam 2 metra katror vend, që du me i, i kam një posedoj ju, paguj taksën për të. Kështu do t'jetë të tanë. Brava, shkojmë te ajo pjesa që kena mundësi financiare, maksimum taksa. Sepse nuk janë taksa vetëm me rrit pagën. Kina, ne kena taksat për edhe me bo investime. Na kena taksa edhe me një mu familje, me bo gjana që... Pra, ne, unë un, un prisha sot, që me thënë, sot unë deri maksimum, unë jam deri maksimum një pagën. Sa, sa dhe e ligji. Kjo po kërkoj. Jo, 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 unë jam maksimum. Po të garantoj, unë kam qenë firmën për deri në dhjetor, po jam në jena të gjithë për me të përballu sa do të jetë kostoja. Na kena 70 mijë lekë vjetra deri në dhjetor, na duhen 140 tjera. Nuk po 50 shkresa, me pagu taksin për rak, të tjera, të tjera edhe për avani. Që na ta motivojmë. Jena iniciator sepse kështu i ka të ballë. Kryetar, bazë ligjit 139, Pra. bashkisë i detyrohen gjitha institucionet që ushtrojnë aktivitetin brenda territorit të bashkisë. Po. Për taksa. Po. Ato institucione duhet si s'paguan, do t'i njoftosh e t'i t'i Po, pra, po, i kena- strukturat në pra. vite për t'i për t'i administruar ato fonde. Po, ky ti na du bë. Tashi, ne na duhet një motiv. Ai që do të lejë punë, do të bëjë detyrët maksimum. Pagën do ta bëjmë aq sa maksimumi. Atëherë nuk ka maksimumin. Jo, jo. Tashi aty shihet me kujdes ti edhe këto të tjerë. Po, se Na se se na kena po. se kena po projektin. Fal, fal, fal. Na kena po atë. Na kena po deri në dhjetor. Si edhe një shtyrë. ma thonë botë njërë në dashje me Dhe shiko dy propozime, dy Qose propozime. deri me po, po, qose deri me lënë me borxh, Ne jo, s'do me lanë me borxh. S'do me lanë me borxh. Ose shkojmë, ose shkojmë. Dhjetor në këtu i na prapë se kitëm për po rritjen e ate buxhetit, si do ta shohin imësisht me tonë të radhë, edhe do të i na këtu. Pse? Qartë, ku që ajo të, qose ka diskriminim aty mes kategorizimit pagave. Po ka, po. Masë shkencore profesionale apo Jo, ato janë pa pa grupi apo pa pas, aty S'ka e bërë marrë për përgjegjësinë, burime njerëzore dhe financë. Përgjegjësia, përgjegjësia këtu nuk kena në gjykatë. Po Të s'ke gjykatë diskriminim në gjurë, e këtë e këtë prapë. Sa përgjegjësi, mo, kja nuk shkon punë. Kja vjen me këto, është një projekt vendim pagash, me me miratu, me miratu ne ose mos me miratu. Shis. Po si na po, po si na përgjegjësinë këtu. Po s'mund ka me pas përgjegjësinë këtu. Ne ka punë minimum, këtë s'shkojnë murë. Se kena me votu ne. Edhe dorë ndrojë, po nga ne kjo, e merr Bakshiri. Edhe me punë maksimum kjo s'shkon për burg, se me dorë me Bakshiri. Sipër nuk mund të të Se s'u gjoni. Atëherë, Na duhen financa. Ti, aty aty duhen financa. Me zgjedhim Aty duhen mesatare financa. kundërume. Nëse të duhen financa, nëse të duhen financa, nëse të duhen financa, ose ta hedhim projektin me propozime, me zbritje nga ti i pari, nga kryetari i bashkisë, deri te specialisti më i poshtë, në të kundërt, në të kundërt, dhe këtë që janë me nivel arsimimi, mosh, masë shkencor, të marrin maksimumin si i ka dhënë qeveria shqiptare. Po maksimumi i morën. S'ka si nuk merr pra maksimumin, si kjo është një Pa di kush është? Atëherë, kategoria 4. Po sa kanë masë shkencore? 50. A sa kanë? Po po jo, pse s'e keni bërë? Për ne të thonë. Për ne të A po. Qa farë një e këtë? Qa, qa, jepi serimin do të Pra, këtë po Çfarë problemi ka? Kush është që nuk e përfiton? Te kategoria 4 Kush nuk e përfiton? Katër. Rritjen e pagave, ma thuj. Që ma ma thuj? ta- 4-3. Po jo se ne ne s'po him numra, ne s'po him individ aty. Ne ose shkojmë me propozimin e nënkryetarit të këshillit në minus nga koha deri te specialisti, ose të kundërt, po i bëjmë gjithë kategoritë që të marrin maksimumin. Kjo po këtë thonë bro. Jo, që në një nivel e dytë, sa më ja unë, ja i ka u ka ulë vetë, në nivel e parë e mirë. Por niveli i parë, po, ja, ka një problem ja. Sepse, sepse, kryetar, niveli, niveli i arsimimit tek ja, kategoria më shumë lart. Kategoria 4 3, shikoj. Unë na duhet pagën maksimum për mua. Një minutë. Maksimum. Ne na duhet lek. Me qenë që Maksimum. është- është- Unë e kam kërkuar rritjen e pagave me kamulje, sepse këtu kena qenë. Unë kam thënë mos me kategorizu bashki. Shkallë veri. Këtë tjera Edhe ka gongat, me çadi. Ta, Po, po, marrin lek, po, kjo. Po si janë lek, po kurse qa, mirë, unë Për mua është që ka të Në dhjetor, Ja mos e na Ne kena punë, ne si këshill si këshill. Si profesues, si profesues këshillit unë kam mundësi mu propozu këtë këshillit ty me të thënë prap ku e merr shiku këta. Sepse efekti financiar, efekti financiar fillon nga data e shtator. Jo, jo, një shtator. Në një shtator, po, efekti financiar në një shtator. Një shtator. Po, Kujton me leje, Pra, do të kemi mundësi me e shiku prap. me leje, apo më Sekond, Me leje, apo më Se, me leje, apo më policën të Po, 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 po. Të shi, kjo fondi si thot 41 më shtu 50.000 lekë. Për sa persona bëhet kjo? Është më shumë, specialisti janë shumë. O vëlla, për sa persona bëhet kjo që shtatim në 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa persona? Një milion. Janë lek fond. Ky 50.000 lekë, këtë tani ku ju shtu këtyre, për sa persona bëhet kjo? S'ka rëndësi. Po pse nuk ka rëndësi për 5, 6, 10, me në primi me la, 2 milionë vëlla. E ke dhënë për përgjithësi krejt apo specialistët edhe Po ky si inxhinierët? kërkon ky pa për Për mua, mos u penalizua asnjë punues që janë bashkisë që janë rreth 300 e. Pa plek. Po krejt Po penalizuar. Për të marrë pagën deri në fund. fund vitit do të bëhet se për sa i miratoj sa i tham unë. Jep frymëmarrje financave për me me me, me pas mundësinë edhe më i punëtor, më i thjesht me marrë. Për ndryshe nuk Atëherë një pyetje kisha unë. Deri tash u diskutu për kategoritë e diplomave. Po, po. Kategori e parë, e dytë, e tretë e me radhë. A është marrë parasysh edhe pozicioni më në kategorie për me rrit pagën sa është? Po, po tjetër, po, është kategoria, Po është pozicioni atëherë, specializuar. mund të jenë dy të njëjtën diplomë, që është master shkencor, por është edhe pozicioni ai që rrit pak rrogën më shumë se ai tjetër. Patjetër se po. Atëherë, nuk e di Patjetër se që po, ne po, na do ba patjetër që po, ndonjë kështu, patjetër që po. Edhe si do të thëra se Po, po, po. Po ka i herë më duket sikur i po hije kjo me kënë tu tu grejt për Jo, ma jo, mirë, se debati është Për të kemi edhe shikë se po kemi më tuna, ti mos na bëj kjo si çon drit. Për të kemi tash se kemi më tuna. Drejt ti, po ti je shitore. Një minutë. Ti na ndrit kemi me shikë se po kemi më tuna. Mos e kupra. Na ndrit si se diçka. Se ne kemi në kot kot si nuk është ndrit. Jo, drejt kemi me shikë. Kemi shikë do të ndrit tash se. Po, hajde 5 minuta. Jo, për fjalën e politikë po do të tregoj. Kolega, a bën përshtypje Po, për dy persona. Njëri drejtor, tjetër tjetër specialist, inspek, Në të njëjtën diplomë. Të lutem shumë, të lutem shumë. Të lutem shumë. Tash e po. A të bën përshtypje ty? Po. Një drejtor në masë shkencor, një specialist në masë shkencor. Po, të dy me njëjtën ditë. Po. Këti ju ka shkuar në tavan në maksimum, dhe specialistit ju ka ulur 50.000 lekë nga maksimum. Po të kërkoj tjetër, do të shumë po shishen me pyetje. Cili nga këto dy kompozicione? Si? Drejtori apo E ka vendosur vendimi i Këshillit, e ka vendosur vendimi i Këshillit të Ministrave, sepse këti i ka dhënë 140.000 lekë, këti i ka dhënë 700.000 lekë. E, një sekond, do, po tash, një sekond. e punës. Një sekond. E, po jo, E ka sqaruar, e ka sqaruar vendimi i Këshillit të Ministrave, se pozicionin e punës këtij këtu drejtori i ka dhënë 140.000 lekë. Po, Këtij pozicionit i ka dhënë 70.000 lekë. Dhe nga 70.000 lekë që maksimumin ja ul prapë i ka dhënë 50.000 lekë. Për dy anë Kjo problem. Atëherë unë tek ky. Tek ky po, po, Dhe jo tek tjetër. Po pikërisht po. Se pozicioni punës. Pozicioni, po diferencë pa tjetër që po bëj. Jo, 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 po të zysh tash. Pra, e kupton. Tregoj ja për ça ça Ne i ka ulur shikë A po Ja ta them pse është kjo kjo është kjo debat. Pra, kur bëhet tryezë përpara se kemi mirë ardhë. Atëherë. Edhe nuk diskutohen këto gjëra në këshill. Në këshill duhet ishin miratuar këta gjëra. Nuk është se kemi pas komisione, edhe duhet ishin me specialista, sepse edhe unë unë që më i push që s'marr vesh, nuk mund e jep atë kontribut. Pra, paraprakisht, ulet financat me komisionet tuaja, si mund ta keni bë, por aty shoqëritë gjërat, këtu vihet me projekt miratohet, miratohet s'ka. Komisioni Ekonomisë do të shpjegojë për po. Pra, ato komision ekonomie. Që sa kanë bërë opozicioni, komisia transmeton këshillit, Kujtar, jam i vendimit të marrim 10 minuta për shim të diskutojmë se jena edhe online të diskutojmë këtë punën e pagave atëherë. Ju vetë gjithë gjithë, vetëm njëri për të tjetri ku të ashtu, tjetri kështu, më mirë. Po, ja, na kemi 10 minuta. Po ne kemi të procesin, ne kemi të procesin 50.000 lekë. Ne kemi kemi të shkruar procesin. Edhe të procesin, ne kemi sjellë në nivelin maksimal. Procesin, tani E ke dhe kategorinë? Po, gjithë. Se ç'të ka bërë? Në pika 3. Edhe unë jam po tani, një sekond, lutem, para se ta hedhim votim ta diskutojmë dhe mos ta hedhim votim këtë se prishën me prishjen tonë, mos me rregullon tjetër është kot ajo punë. Në qoftë se këto lekë i kanë, është e vërteta. Me kryetarin, Enveri, po më bën një propozim një herë të tjerëve të ardhë paga sa janë, i nivel dhe punojnë. Edhe kur atyne nuk kushtohet, unë s'jam e mendimit, nuk kushtohet rroga atyne, Çfarë jemi këtu? S'jam i Po jo, mendimit që zbres. Nuk stopën, ha? Nuk, nuk, Zbritja nuk stopën barazohet me nivelet tjera, valla, dhe kjo zgjidhet. Po unë nuk e po shpejt, unë për ngritje. Jo, Pikërisht. Se është për ngritje nuk janë lekë, nuk janë marrë. Unë si këshilltar, për zbritje, për zbritje bim dakord vetëm ndërtohesh Po opozita. tan, dëgjoj. Unë s'bi dakord për zbritje. Po tan, si Pse s'bi dakord? Sepse jam këtu me po. Dëgjoj. Do të bëj projekt. Se nuk e ta kuptoj. Po do ne unë si morën për Se ky projekt nuk ka ne Se s'bi dakord. ti flet për sigurt, jo s'po. Hajde më zëni, okay, në rregull. Hajde më të shpresë. Rritje maksimale. Por unë jam për rritje, nuk jam për zbritje, nëse është rritje, sepse ka Është diferencë që në vogël, është diferencë që në vogël. Do të propozimin që të kujtoni një ulë dhe. Po jo, pasi janë të gjallë, Ta bëj një propozim. A ta bëj propozim ata hedhim votim. Ne ne çfarë për me këtë? Flet apo të? Gjithë të propozimi është dakord për Po mos e bën punë, sikur janë këtu puna, puna Jo, jo, unë jam, unë jam sikur jam, shkoj për tre muaj, le të jetë, le të Ne kemi mundësi me kërku specialista, apo shef. Dhe shohim pra. E kemi mundësi me kërku. Po sa për tre muaj më të pas, po të tre muaj më pas. Katër muaj. Po ai thotë, ky nuk e bashkisë, po duhet të rritë puna. Po si mund të thotë atë ulë. Jo. Hajde, atë Po ju hjek, o tan, po ju hjek dikujt se si kanë bojë bilanc, është. Po.